po të duan të dalin përballë publikut. Sistemi i drejtësisë është në gjendje skandaloze. Gjyqtarët janë si sudja, fshehin pasuritë. Këto akuza direkte të ministrit të drejtësisë Nasib Naço vinë si reagim ndaj Këshillit të Lartë të Drejtësisë, që një ditë më parë hodhi poshtë kërkesën për shkarkim të gjyqtarit Gjin Gjoni. Naço deklaron se në këto kushte qeveria ka të vështirë të bashkëpunojë me këtë KLD, ku gjyqtarët që duhet të ishin inspektorë të sistemit të drejtësisë janë kthyer në vetë problemin dhe kanë të deklaruara nga 200 deri në 300 mijë euro dhurata, për të cilat nuk justifikojnë dot burimin. Ministri paralajmëroi se zgjidhja e kësaj çështjeje do t'i kalojë kuvendit për shqyrtim të mëtejshëm. Sigurisht që do bashkëpunojmë, ne kemi një majorancë 8 të konsoliduar, nuk e kemi përdorur deri më sot forcën e kartonit në parlament për shkak se kemi kërkuar në çdo rast që reformat të jenë gjithë përfshirëse, duke përfshirë dhe opozitën, po për sa kohë anëtar, një, dy apo grupe të veçanta bëjnë pengesë për të frenuar sistemin, jeni më së të bindur, kjo majorancë është e vendosur. Do të vazhdoj të jetë e vendosur, të jetë prezente në Këshillin e Lartë të Drejtësisë, edhe me dyert të mbyllura. Vetë ministri e përshkoi institucionin e KLD-s si një bunker të mbyllur që nuk lejon asnjë mbledhje të hapur për mediat dhe nuk bën publik asnjë proces verbal me debatet e brendshme lidhur me projektligjin e ri për funksionimin e Këshillit, edhe pse këtë ja detyron ligji. Madje sipas ministrit, gjyqtarët asgjë kishin në tavolinë ndonjë kopje të këtij ligji për të diskutuar mbi të. Tavolinat e shumicës antarës Këshillit të Drejtësisë nuk kishin asnjë material tjetër, asnjë letër të bardhë. Pra, nuk kishin dosjen që u ishte servirur, nuk e kishin mbi tavolinë. Nuk bënin pyetje, e kishin ndarë mendjes si repart ushtarak se çfarë do bënin. Provoheni me bunkerin që është këtu në krah dhe jo prozerbalet nuk do t'i merrni. As pamjet filmike, po të dalë një burrë me lekë aty si zëndës dhe kaq, do gjeni asgjë tjetër. Sipas ministrit Naço, sistemi i drejtësisë nuk shpëtohet dot nga gjendja aktuale nëse gjyqtarët vazhdojnë të mbrojnë njëri tjetrin në kundërshtim me ligjin. Dhe masat e para të ministrit janë paralajmëruar ndaj tre gjyqtarëve brenda KLD-s, që janë emëruar nga parlamenti dhe që po veprojnë në kundërshtim me nismat e kësaj majorance.